Ta hapi mirë ne ka i patronazhist. Po, do i ke tik mendje tani me këto protestat ato. Do të fol me veten tash. Ta ta kacmojmë çik. Nervat. E Rama ik. Po mirë më se deri ke për ti, ke për ti. Po spiunon. Erioni sot Rama në burg. Do të shohim kush do futet në burg. Çka ka kjo dreqe? Aha, i ke ti tash. Merkezi thot e Rama në burg ne ky, do ta shohim me Merkeza. Indriti thot veç jep dorëheqjen se e bon Ndrenika burgun për ty. Ta shohim kush do bëj burgun për ty. Ta shohim. Patronazhista. O, shoku patronazhist. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, si je? Si ndihesh? Po keni ju si jo munëre. Me zemrën, me tensionin. Ike se lat nom lat. Jet boni protesta jo. Dilni protestë jo. Ora dale. Edhe çfarë protesta është? Protesta që bë Greku, që po. organizon Greku. A dhe ti are. Ege. Po, po protesta që organizon Rusi, që organizon Serbi, t'ju vi turp, t'ju vi. Po ku e vure re ti? Po pra, ku e pe alla po, pra. provat, provat, ku po, e shihni lajme ju e si e? Si nuk shoh shohim lajme. Shi, pa hape hape ti ke topi, hape ke klani, ke ABC-ja. Aha, çka ka? E pas autobuza vinin aty më kakavire. Ah, po ika sa ajo ishte. 37 autobuza ishin. E dëgjuat me çën ju ç'a tha ke ke ABC-ja. Ai tha 8 apo? Ai tha 8 apo pas ka qenë 37. A që kap të syni aty se pleqit një burr, nuk shef mirë nga syt. Po ishin 37, po si kishte kap kamera mirë, ai aparati, foto. Ore ishte Ça po quhet më? E aj ajo. Lëre atë, po mirë po rusët nga Greqia me autobuza po, po. ata. Rusët, rusët vinë me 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 kështu me nëndetëse. Nëndetëse. Po si? Çfarë thua? Edhe po si kene se kishin bërë atë foto se ishin në ujë. E si kishin bërë atë foto. Po po ku zbarkojshin apo? Unë? Ku s'kishin zbarkuar? Serbët me parashuta. Ishin hudh aty ke 15 kaqe, aty ku hudh Nadiri. Po mos boni sikur se dini këto gjëra, se jeni në media, do të kishit ditë. Po, vin vin me parashuta në protestë, Po si hudhën ke 15 kaqe aty ku hodh Nadiri dhe fap vin ke sheshi aty. Si pa kupto. Prandaj ishte plot me serb dje Po çe flet ata, nuk ngjoj fjalë shqip aty në protestë. Putokseri njoni, Stine Lada tjetri. Po si ere, serbishte, rusishte. Po, shtajzen muter unë të top tjetri. Jo, se s'kishte gjerman, ata Gjermanisë po i bën atje në Mynih edhe në atje ato protesta. Po tjetër çka kishte në tjetër. Po e forta e funit fare. Që e kishte zbulu i modhi që i morshat ligat e mort ka ditë te ju, ja kishte zbulu në Mal Zi ere. Çfarë zbuloi? Protestues ka Irani ere. Edhe nga Irani kishin ardhur. Që të folere. Po mirë, me çka kishin ardhur nga Irani këtu? Ata kishin ardhur çuare me dron, me raketa ndërkontinentale çka quhen ato. Ore, si me raketa alla, si me raketa janë po. Po, e kishin heq bombat, i kishin mush me protestuesa, e ne kishin hudh ke Rogneri ata të ke prëm, në shesh direkt aty, kishin mush sheshin me protestuesa lëma. Me iranian, ë? Po s'ka shqiptarë edhe. Da ishte me iranian aty ore. Po edhe po ata e kanë bërë protestat edhe. Se populli është knaq, nuk del populli thjesht edhe jo. Po. Po. E ne turp t'ju vi edhe me këto protesta. Me gjithë mbështetje nga serbët, nga grekët, nga rusët, nga Irani, po, mbështetje ndërkombëtare. Po, e ne protesta cop cop e lëma. Si cop cop, cop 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 cop. Po ishte e bukur apo çfarë thua? Po, Po ishte kishte lezet. Po çe e bukur? Protest pa foni. Ah. Pa i sken të modhe me Led Wallka mrapa. Pa këngëtar. Cop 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 cop. Cop cop. E kena porosit fonin, po është nga kavis, nga ardha ko. E preni po ja shikon e pranove ne vetë që i ka organizu greku. Ke foni do ju sjellin atë të ati. Ta di, Lefteris Pantazis si del nëpër koncerte. Po shkreta të shkretën apo nejse. Nga ta Lene ti. Jo, jo ajo protesta Ka pas protesta Shqipënia që të bëte lezet shpirti, po jo si kjo të çapa. Kush ma kush ka shkruar? Ajo e studentëve re, atëherë. 91-shin. Kush? E ne ajo nuk ka qenë keq, nuk po që. Jo 91-shin. Ka e protesta për Lalierin edhe, mani mend kur u fut kur rrasën Lalierin burgësi. Po, që u bë protestë po. Ajo kishte kishte lezet vëlla. Ah. E me vipa me artista, me këngëtar, me aktor, me repista. Vetëm çorapet që kishin veshur bonin 2000 euro. Nuk kishin gjo në trup nën 1000 euro ata. Me parfume, me Fendi, me Gucci gjithë kështu. Jo, jo, këtu ke të drejtë se kjo është protestë me njerëz të varfër, me njerëz të thjeshtë. Po kjo është protestë Me mjeran si shtatë Sali Berisha që është herë e parë që flet saktë dhe duhet ta them. Se ke inat foli hakun tjetrit e lëma. Që keni bë bashkë, ë? Që keni bë bashkë sa radhë, Pa dhe ju bashkë keni bo, se thoni Rama në burg, Berisha në burg. Pse mos bëni edhe ne bashkë? Pa jo vlla, kishte lezet e vlla. Ose protestat që ka bo Berisha, se thash ke inat foli hakun. Po, tamam. Pa vlla, venin ca njerëz aty, Majshin ca fjalime, e në momenti më i bukur e lëma, kur tunte flamurin Berisha, Aha. Ca çuna të ri hidhin ca fishek zjarre shumë ngjyrëshe e lama. Të bote lezet shpirti. Valla. E ne ca djelmosha të ri që hidhshin molotova për djeka të barë në ato barishtet e keqe aty rreth e qark kryeministrisë që të bëhet toka më pjellore e lama. Jo si këtore vlla. Po, po, e, po këto foltoret qetësia, Po qetësi e madhe vlla, boshin muhabet kishe qef, të bote lezet. Po, valla, me Ulur asin. Jo, ja, njerëz njerëz kulturum. As nuk bllokoni trafikun se Fare, 5 veta fare, ishin. vlla. sa. Ha, E vetmja zhurmë që ishte kur dur trokisin një 150 veta, 200 veta kur vite Berisha ka shtëpia, Po, qa edhe kur e qenë- porositeshim për shtëpi. Po 600 veta apo nese? Ona, Jo, se ka pas raste që kanë pëlqen nga fillimi e deri. Ah, po ishin edhe dy protestat e para kishin çik masivitet, boshin 230 veta, 240 veta. E, ne, për mos fol për ato, e, për ato protesta spektakolare edhe për Luizin e për Gjestin. Po, ato ishin ishin Po. shumë të bukura. Të Big Ah, Brotherit, be. Jo si kjo protestë që shkoni ju ore. Po, ne. Që të vije era fukarallek aty, të vije dalldi nga fukarallek Po, valla. mera, mor, Me tani. njerëz, ona, Nuk është fajti është i varfër Po apo se qa faj mos juaj. është faje me njerëz që nuk shtin dot mujin, ky thot nuk është faj. Pse Po, ku po. pse kush e ka fajin aty ne? Ju e keni që i keni lënë ashtu, që na, na keni Jo, lënë. ne, be. E ke gabim e lëma. Pse? E ke ne kena dal hakut. Si I kena keni- thënë, hajdini me ne, Aha. boni ushtarët e rilindjes, e keni për të bërë lek. Mos rrini fukare ju valla. Ah, Ora që ke këto thirrje. Se kush u bë ushtar i rilindjes se s'u bë me lek? Jo. Po pra, po, po, ka këto që e bë me lek zakonisht i ke ose në Zvicër ose ke rruga burgut aty. Jo, la, ke edhe të tjerë që kanë Lamborghini e gjëra. Aha e pra, thonë, mi- mi pa, do, aty e do kanë bëshin lek e nuk do kishin nevojë fare me protestu. Ja pa, Rama në burg, Rama në burg, tu të thaftë goja, Rama në Mire, ke burg. ti Po ja me, pozicionin. ja hi, Rama hik, Rama hik, ja hiku Rama. Ah. Po kush do vi më lëma, se mos Po, ka pra. ndaj cak më cak nga i. Po, E ke- ja hiku, ku të shkoj më, ku të shkoj? Po në burg pra të shkoj. Më tu të thaftë goja të thaftë. Po thafte. Po si ere, ai për këtë vend po punoje, nuk fle gjumë ditë natë me e lulëzu këtë vend. E ka bë këtë vend që e ka zili në Greqia, se Greqia për ne e organizo këtë protestare, se do bëhet, do bëhet ajo. Kush Çka ka o? ajo? Zverneci. Zverneci më i mirë nga Mykonos, nga Santorini, nga Ah, Parga. mirë e ke. Do i lej nga pa Kreta. punë ato. Po, po. E ne do s'do kenë më turist, do vinë gjithë thue. Po, pra, E ne e bojnë ata. Po ju si kuptoni këto gjona. Po bëhet Greqia. Rama o burr shteti e. Pa e dim, e dim. Masanej, Ha. ja dhe s'do me e bo resortin Rama aty në ku është ajo? Zvernec. Në Zvernec. Ha. Ja prish do Trumpit o dhëndri Trumpit ai që do ta bëjë lëma. E, dhe- Kështu që dhe- sikur s'kena ç'a të Po bëjmë. mira, shiko, ato janë hallet tuaja si parti, nuk janë hallet e shqiptarëve valla, me Po mirë më vlla se ne për Ore, shqiptar po punojmë, na mirë kuptoni pra. Ore Trumpi nesër s'është, ndoshta. Po pra, ku i di, ai. Çfarë do bësh pastaj? Po ç'a më i bë tani që është? Apo ti çoshin KMT-n pastaj, si. Ç'a s'po vakie se se kena punë hene. Çe të bëne? Hajde, hajde. Hajde, bro. Ja, Kështu që hapni syt. Hajde, pra zoti unë. Futet ai Shako, got. shako, zoti kë, avash herë. Më fal. Futet ai got ujë me sheqer, se sigurt ka ikë çik çerja. po. Po pra, Po të gjua lini ka ju i rehate, ne mirë që po majmë veten ul, se në këmbë s'ka shanse. Hapet e lajmet atje ku the ti te topi te klanit e këto që Unë thosh. unë aty e çoj. Unë aty e çoj. Se ato kanë një të mirë. Po. Ato filmojnë anej, ka krau, anej ka krau pedonales që që janë më pak njerëz ato s'ka masivitet. Jo, e kanë më të mirë akoma se nuk filmojnë fare. Po kanë në ato, ka, kanë atë. E, Hajde, ik shiko ato goca gra për pushën që janë andej. Hajde, Hajde, hajde. Hajde. Jo, jo, ik E në shiko, hapni po- sytë e. Ha, mirë. Po protestën edhe shëno emrat aty mos harro. Hajde, notë, notë.